رسول الله حبيب الله رسول الله حبيب الله رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعين ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. الله زرتن درشم صد نقطة منوطة تشكرتا dhe të flasmi bi idhnillahi ta'ala mirësjelja ndaj fqijut. Lazër të ndërsham, përse të flasmi për mirësjelën ndaj fqijut, për shkak se besimtari duhet të din se qëfar haku ka ndaj fqijut e vetë, se si duhet të sjellet me fqijun e vetë, dhe ai lejohet një muslimanit, një besimtarit, që ta ofendon në fqijun e vetë, ta dëmton në fqijun e vetë, tja gjun burlokët para derës e vetë, tja gjun burlokun bi shtëpin e ti, e kështu më radhë. Lezër të ndërshëm, nëse ndalna dhe shikojmë, Allahun subhanahu wa ta'ala e ka lidhë kontaktin e shoqërisë me çështjen e besimit në Allahun subhanahu wa ta'ala, pasi që njeriu t'i beson Allahun subhanahu wa ta'ala, ta madhron vetëm një Allah, mos t'i ban shirku, mos t'i ban ortak Allahun subhanahu wa ta'ala, Allahun ka porosit që ti dhe on të ngarojmë në vepra të mira dhe të sjellmi mirë me njerëzit. Allahun subhanahu wa ta'ala thot në Kur'an, wa'budu Allaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana wa dhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. الله سبحانه وتعالى نكتايت الله استندرشم ثبت dhe adhuroni ju vetëm Allahun subhanahu wa ta'ala, dhe mos i bojni ortak Allahun subhanahu wa ta'ala, dhe sillnu mirë me prindrit e juve, po ashtu thot sillnu me jetimat mirë dhe me të afërmit e juve dhe kujshien të cilën e ke afër, e ke afër në farefis, dhe kujshien të cilën e ke jo në farefis, dhe sillu mirë me atë i cili është me ti në udhtim, është në ti në biznis, apo dy sa kanë thonë, është bashortja jote, gruja jote, dhe atë i cili jetë në rrugë dhe duhet t'ja zgatish dorën ati i cili i pkutën mjetet e udhtimit, duhet ti të ndihmosh, dhe ato të cilët janë në shtetin e juve. Këtu është qëllimi në shtetin islam, kur njerëzit tjerë janë robë dhe duhet të sjellësh mirë me to me robot dhe mos t'i shkelen drejtat dhe mos t'i mëjrët haku atyre, dhe të, se me të vërtjet, Allahun subhanahu wa ta'ala nuk i do me ndjemdhojt dhe ato të cilët janë krienaq dhe ato të cilët duhet t'i ulin në në kamp njerëzit tjerë. Lezër të ndërshëm, pejgamberi alayhi salatu wa salam, kur ka thonë se prej lumturis në kësaj dunjoje janë në katër sene, është gruja e dëvëshme, gruja e mirë, dhe është Allahzër të ndërshëm, mjeti udhtimit i rahatshëm, dhe shpia e gjanë, dhe kujshiju i ndërshëm, dhe i dëvëshëm. Allahzër të ndërshëm, thot Ibn Abbasi, Allahzër të ndërshëm, radhiyallahu anhu, në ajeti thot, u elgjari dhil kurba,
Kojshiu i cili është afër me ti, është qëllim ai kojshi i cili ka lidhje farefisnore. Ka lidhje farefisnore. Kurse në pjesën që Walgjarri Gjunubi thot, ai cili nuk ka të bëjë me lidhje farefisnore. Së ndoshta e ke vllavin tanë kojshi, për ndoshta e ke në dinja tjetër që s'kje as pak lidhje farefisnore. Por Allah subhanahu wa ta'ala të ka porosit që ti të sjellësh mirë. Kurtubiu rahimahullah thot në komentin e këtij ajeti të Allahut të ndershëm se Allahu subhanahu wa ta'ala ka porosit besimtarët, ka porosit muslimanët që të jenë të kujdesshëm, që të arrojnë autoritetin dhe nderin kojshius të vet. Dhe po ashtu hadithet kanë ardhur të pejgamberit alayhi salatu wasalam që të besimtari, muslimani duhet të arrojnë autoritetin dhe hakun fëtiju të vetë. Terisa të regon njoni prej ansarve, prej shokve të pengamerit sallallahu aleyhi wasallam, tha shkova një dit që të takoj pengamerit sallallahu aleyhi wasallam. Tha e pash, tha një njeri, ish duke bisedu me pengamerin aleyhi salatu wasallam. Tha une, tha, isha duke prit që të mvjen radha të bisedoj me pengamerin aleyhi salatu wasallam. Ai person, tha, e zgati shumë. Ai person, e zgati shumë. Tëri sa tha unë u mërzita në vetën time, qërë njëri është ki? Pengamiri Allahot në kam. Pengamiri Allahot është në kam. Ki për e zgatë më habetin shumë, e zgatë shumë. Tha pastaj shkoj ai person dhe u afrova unë nga të pengamirit alehi salatu wasalam. Dhe e përshëndeta pengamirin alehi salatu wasalam. Dhe mu dretu pengamiri Allahot më tha, o ansari, a di kush ke qaj person që bisedoj ke me mua? Tha jo, ja Rasulallah. Tha aj ishte Gjibrili alayhi salam. Gjibrili tha ishte duke bisedu me mu. Gjibrili tha vazhdoj të mporositje mu për fqijun, për kujshijun. Teri tha sa mendova se dhe të ketë hi se fqiju në trashigimi, në pasuri. Tha si kurse o ansari, ti kishe dhënë selam ti, do të Gjibrilit, tha ai do të kthejke selamin. Do të thotë pejgamberi alayhi salatu wasalam, Gjibrili Allah së të ndërshëm, e porosit pejgamberin alayhi salatu wasalam, të sjellët mirë me kushin e vetë. Nëse ndalna në pak, mendojmë se si pejgamberi Allahut, na ka porosit mu sjellë mirë me kushit, dhe si sjellna ne, a është e vërtet që ne ja rujmë autoritetin kujshis tonë? A është e vërtet që ne e rujmë nderin e kujshis tonë? A është e vërtet që ne nuk e dëmtojmë kujshin tonë? Pa marë parasi që farloj i damit të jetë. Nëse shikojmë pejgamberin Allahut dhe sahabët dhe Ebu Hanifën dhe të tjertë, e shikojmë që ne kemi shumë një dalim të madhë prej stërgjyshave tonë dhe tashne në kohën bashkohore. Lëzër të ndërshëm, a nuk është e vërtet se kujshiju hasrat të aqelje derën prej kujshiju së të vetë? Jo gjithë. Derën e kujshiju e qelë, a i del minjerë të sini derës me pa kush për delë. Qëfar të drejte i ruan kujshiju së tantë? A nuk është e vërtet për fat të keq që kangat të cilët nxisin rinin dhe të rejat që të dashurohen me vajzat e kushive? A nuk është e vërtet e lëst të ndërshëm që njoni prej tyre thot e kam dashuru vajzën e kushis? A nuk është e vërtet se ai tjetri thot a ta marr ojnon vajzën e kushis? A nuk është e vërtet sa i tjetri del dhe knan, thot e kam begenis vajzën qiken e kojshis? Qëfar nderi po i run kojshis tantë? Qëfar besnikrije? Qish për e trathën në nderë këftion tantë? Lezër të ndërshëm, Allahun subhanahu wa ta'ala në bishtat ka qilë ka zbrit ajete që ne si tjarujna nderin fqiju tantë. Si tjarujna pasurinë. Sot Allah së të ndërshëm për fat të keqë që fqiu tutët prej fqiut, teri sa kan, na kanë detiru të vejmë alarme, kamera,
dërë të blindume për shkak të jutut njoni tjetrit. Lasë të ndërshëm, të risa është kufini i fqinve, të risa shpia apo sa banesa konsiderot fqiu jëtë. Lazër të ndërshëm, është vetë Hasan el Basriu Rahimullah, kanë e kam këshi, kanë të konsideroj fqi, ka thonë 40 shtëpia parateje, që janë, 40 shtëpia pasteje, 40 shtëpia në anën të djatë, dhe 40 shtëpia në anën të majtë, këto janë fqi të tuj. Ali bin Abi Talib, ka thonë, këshi e ka, atë i cili e dëgjon zonin tënd, kur të thirish me zonë të lartë, dhe të i fundi që dëgjot, teri të aj është fëqiu jatë. E dysa kanë thonë, fëqiu jatë është aj i cili e falë me ty namazin e sabahit në gjami. Lazër të ndërshëm, nëse fëqiu 40 shtëpi para, 40 mrapa, ndjaft e të majta, i run autoritetin e fëqiu të vetë, a do të kish ndodh nëj vjedhe dhe nëj tradhtinat më halë? Ja. Pastaj a i 40-ti, se 41-shi nuk o fqiu jatë. A më nështë fqi i 40-tit, edhe ki 40-tit i ruan 40 shpi tjera. Dhe a i tjetri i 40-ti i ruan atë tjera dhe do të ishte shëqëri ma e shëndosh dhe ma e pastart. Kjo është të lasë të ndërshëm kufini i kojshiut apo fqiut që ti ke përbërsh dhe hak të arrujsh autoritetin dhe nderin e ti. Kategorit e fqiut. Sa kategori ndahat fqiu jatë? Kategoria e parë, që ka vetëm një të drejtë, ka një hak, është fqiu qafir apo shka, i cili nuk i beson Allahut. Kategoria e parë, ki fqi e ka vetëm një të drejtë. E ka të drejtën që ti zgudzan të dëmtojsh, të sëlmojsh, se është haku i fqiut. Kategoria e ditë e fqiut që i ka dy të drejta, e ka të drejten që e ke fqi, dhe e drita është që është musliman. Kategoria e tret e fqiut, është e ka hakun e parë që është fqiujot, hakun i ditë që është musliman, hakun e tret që e ke lidhje farefisnore. Tash Allah së të ndërshëm. A i lejot një besimtarit, një muslimanit, ta dëmton një jo musliman, një shka që i ka kujshi, ajtë se ki petko, stojan, a kupton, borë që gjuja për lokin të dera. A lejot që ta dëmtojsh, se ki vesh një hake paska, nuk lejot Allah së të ndërshëm. Terisa dini Allah që ka zbrit në bishtat ka të shjelë, i cili është i pastër si ku loti dhe ma i pastër se loti, ka pru regla dhe parime, terisaj ajfqi që nuk është musliman, nuk të lufton, nuk të dëmton, nuk të bën kurth, nuk të trathon, nuk guxon ti të prekish dhe të dëmtojsh. To janë regla të dinit Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi Anas bin Malik i radhiyallahu anhu, thot, se pejgamberi alayhi salatu wassalam, ka të regu se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam shkon një fëmijë jahudi çifut. E ka shërbej pejgamberin alayhi salatu wasalam. Një ditë prej ditëve nuk e sheh atë fëmijë dhe thot pejgamberi Allahut, ku është fëmia i çifutit? Thot është i smund dhe shkon pejgamberi sallallahu alajhi wasalam që ta viziton dhe kur e sheh çaj në momentet e vdekjes është thot thuaj la ilaha illallah. Fëmiu i qifutit e shikon babën e vetë, do të thotë, shka të thamë? Jahudia thotë, respektoje Abu Kasim, babën e Kasimi, do të thotë pejgamberin Allahut. Dhe i thotë, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah dhe ndron jetë. Del pejgamberi Allahut dhe thotë, alhamdulillah që shpëtoj prej zjarmit të gjehnemit. Do thotë se e ka pas kujshi. Pastaj Abdullah ibn Omeri, një dit e ka prej një dash apo një dele. Dhe ka thonë, a i quët mish fqijut jahudi. A i quët mish fqijut jahudi. Abdullah ibn Omeri, Allah së të ndarshëm, i cilë jetën e ti e ka quë në shërbim të islamit, të cilët kom të ty nuk kanë pritu që të marën pjesë në luftat me pejgamberin alayhi salatu wasalam.
Thot, a i kini qua fqiun, thot se pejgamberi alayhi salatu wassalam, ka thonë më ka vazhdu Gjibrili duke më porosit për fqiu tëri sa ka mendu se dhe ketë hisën në trashigimi. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot me një hadith, kush i beson Allahut dhe ditës kiametit, le të nderon, le të sjellot mirë me fqiun e vetë. Allah së të ndërshëm, atëherë këto belaja, këto sprova, kujshia ruhet prej kujshis, fqiu rriut prej fqis, si ta përfitojmë zemrën e fqiu tonë, pasi që një kohë si mi përshëndet, pasi një kohë si kemi dhënë salam, pasi që një kohë ne nuk kemi buzëqesh njëri me tjetri, si cili tenton, cili del më para, cili të vënohet, mos takon në shkallë, mos takon në lift, mos të bisedojnë ndërmes veti, atëherë do të shohim cilat janë metodat dhe mënyrat me i përfitu zemrat e fqinve dhe të zbutën zemrat tona. Lusë Allah subhanahu wa ta'ala, që Allah na vepre atyre që marrë na urnak dhe model, dinin Allah subhanahu wa ta'ala. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الله زرت ندرشم pre veprave të cilat të ban që ta përfitosh zemrën e fqiu tant është që më e para është që ti mos ta dëmtosh dhe pengesa që i bën fqiu tant ti të mund të largosh ja. E dyta është me i dhanë selam fqiu tanë. Çdo herë kur ta shofsh, assalamu alaikum. Assalamu alaikum, ne jena musliman. Dhe pastaj a i selami ty dhe të dëpërton zamrën e ti. Dhe pastaj një dit për dit dhe të vjen dita, qaj dhe të këthen dhe dhe të amare selamin tanë. Tre, Allah së të ndërshëm, të jesh gjendje gadishmërie, kur të sprovohet fqiu jatë. Pa marë parasysh qëfar do sprovet i vjen, ti të jesh gjendje gadishmërie që të ndimojsh fqiu tanë. Paramendoj një vlazë të ndërshëm, një rëthin prej rëthinave të Parisit, tregon një motor e cila ka pasem në Khatija, o shkon duke shku në fakultet, duke zbrit shkallve që të mbrije metron, që të shkon në fakultet e dëgjon një zanë që vjen shkallve çuditshëm. Edhe friksohet, po edhe tutet që mos të vënohet për në fakultet, duke afru dhe shën një plakë franceze i cilat i kanë shlit kam dhe ka thije kamën. Dhe pastaj francuskat, shkojnë sekandert, aja piskat, vajtan, askush nuk dalet. Merë kjo motrë Khatija, e ka për kraj dhe e qonë në ordinancën më afer që ashtë, dhe pastaj e lenë dhe shkojnë në shkollë në vetë. Pasi që promesohet kjo Allah së të ndërshëm, francezja vjen të shpia dhe troket dhe i thot, qka të shtini ti që të mdimojsh mu, kurse fqin të mi francez, as njoni së mangati dorë dhe së mdimoj, tha dini jon në kam su që të siel na mirë me fqin ton, dhe thot, ëshhedu an la ilaha illallah, o ëshhedu an në Muhammed Rasulullah. Pra në islamin, kjo është edukata dhe siel e besimtarve. Lesë të ndërshëm, nuk na duhet neve fqin të murnave dhe të zidave, na duhet fqin të sinqert, dhe besnika, lasë të ndërshëm, një rast i çuditshëm që ka ndodhë, dhe i fqinve të cilët që janë kanë, fqin të murnave, e jo të vlaznilakut dhe dinit, tregon që një motor o konë në shtatë zana, i ka ardhë koha e lindjes, e thret burin e vetë prej pune, e merë bashortën e vetë, e qonë spital, ta qonë në spital për lindje, kurse 3-4 fmin tjerë, i len banes, se dhe qojë shoqë në spital dhe kthejet, gjatë rrugës vjen një kërë shpejt dhe imshan, dhe e mitë burin vend, kurse gruja shpëton në spital. Por, e hub vedien 3-4 dit, gruja në spital. Kur i bjen vedia, kthejt vedia, e thirë babën e vetë, thot jena në spital. Eja se fmin t'i kinalon banes, a fmin 3-4 dit tuk e piskat, kujshi tuk e anku, tuk e imshu derës, tavonit, qka piskatni, sa pat edukum, kur ka këthi me babën e vetë, kjo motër shpi ka gjithë 4 fmin ka ndruje. 4 fmin, kjo është kujshi e murnave, jo kujshi lëk e haku dhe vërtetës Allah e së të ndershëm. Nuk na duon këtë kësoj loj të kujshive me zidna, po na duon kujshi dhe fqin të sinqert, që të duon për hirtë Allah subhanahu wa ta'ala. Pashtu Allah e së të ndershëm, është për mi përfitu zamrat të këshilona me këshila të buta dhe të sinqerta, kur të këshilojmë fëqien tonë nëse gabon, pastaj kur të gërkon halallëk dhe falje, të arsjetojsh dhe t'ja falisht nëse aj e njën vetën që është fajtor, jo aj kur të njën vetën që është fajtor, pastaj ti të sulmojsh shuj, se tash e zuna ngusht dhe më ka artë momenti me sulmu, për kundrazi të marrë në ërnek dhe model Ebu Hanifën, rahimuhullah, Ebu Hanifja ka pas një këshia o lesë të ndërshëm, tër natën i ka kënu muzink. Tër natën muzink. Tëri sa se kalon Ebu Hanifën, të bon namaz natët të lezon Kur'an. Një natë prej natëve më falëni, do thotë, nuk ka muzik, nuk ka zhur, bon i badet Ebu Hanifja rahat.
Qot sabat, dhe të mëre qatë kojshin, në spejani zonin. A, thone, bo Hanife, kanë kalu prom policia në atë zëman. Dalimi policinë këtë zëman dhe në atë zëman, shtërsh, ju bojnja dalimi. Ka kalu dhe kanë dëgju natën duke kënu muzikë, dhe kanë arrestu dhe kanë shumë burkë. Qështë natën ti muzikë, njërës dhënë me fletë, njërës dhënë me pushu. Arrestojnë pse kanë gu muzikë. Sot të arrestojnë me thonë që zbanë muzikë me ngu. Do të thotë dhe pastaj shkon Ebu Hanifja të e personi gjykatës se ka njaftë dhe ka thonë mirë se ke ardhë hoxha jo në ndëruar. Thotë qishë mëre ke ne arrestu këshin, po thotë mëre tërnatën e të piskat të knue. Hinë Ebu Hanifja, atë shonë, thonë kush ndërmetsoj të unë? Thonë kush ja kush? Ebu Hanifja, dhe i thotë Ebu Hanifja, a të humbëm ne? Thotë jo, ju nuk më humbët, po ju më shpëtuat, vallahi bojbe e mo që kuru nuk kam u këthin muzikë dhe nuk kam e dëmtu. Kjo është këshilla kollës të ndershëm. Kjo është që duhet çdo besimtar ta ketë, po ashtu ku fqiu i mirë duhet t'ia mlon të mjeta fqinjut të vet. Jo një gabim se t'ia shohim me çit majdan, me një në Facebook, ka qoftë, filoni çashtu, haloni çashtu. Do thotë menjëherë po duhet t'ia mlosh të mbeta të fqinjut tant, po ashtu edhe vizita e fqinjut tant të jetë në kohën e përshtatshme. Jo ti çosh 12 natës, nuk zë xhumi, zilës. O kojshi, a ke çaj? Se s'po mirë ke xhumi, thash hajt ta kalojmë natën bashkë. Po, pa ai don më shku nesër në punë. Dhe të gjojë konë të përshtatshme për vizitën e fqiu tanë, për shkak që mos ta dëmtojsh fqiu tanë dhe busqeshu çdo herë fqiu tanë, këto janë vepra të cilat e përfiton zemrën e fqiu tanë, çfarë dëmi ka, çfarë pasoje ka ai person i cili e dëmton fqiu në vetë, ja gjunë bërlokët në bishpinë e vetë, ja zë rrugën, i bën zhur, e shqetson, e ofendon, lesë të ndërshëm. E para është se të njerëzit nuk ka autoritet ai person dhe ai nuk përmendet në mesin e shoqërisë për të mirë, çdo herë thon filani është zullumçar dhe padrejt dhe në ahiret e pret zjarmi xhenemit, vetëm nëse Allah subhanahu wa taala don dhe ja fal. Thot kanë ardhur një njeri te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë ja rasulullah, është një grua e cila fal namaz natën nafile, agjeron në nafile Ramazan, ajo i bën jep sadaka, vetëm thot i ofendon me gjuhën e saj fqinjtë e saj. Thot nuk ka hajër prej asaj gruaje se është zjarm xhenemit. Allah i na ruaj. Lutem Allah subhanahu wa taala që Allahu të na bën prej atyre të cilat kujdesmi dhe nuk i bëjmë padrejtësi fëmijëve të tonë. Lutim Allahun subhanahu wa taala që Allahu të na promeson gjendjen dhe hallin tonë mes fëmijëve tonë. Lutim Allahun subhanahu wa taala që Allahu të na bën prej tyre që praktikojmë sunetin e pejgamberit alayhi salatu wasalam. Lutim Allahun subhanahu wa taala që Allahu t'ju ndihmon muslimanëve kudo që janë, kom t'ia forcon dhe me fitore sa më shpejt të gëzon. Atu ku kena çullo Allahu është prej Allahut, atu ku kemi gabuar është prej me dhe prej shejtanit. Wa aqimus salaam.